një drogë e re ka filluar të përdoret nga Sierra Leone. Bëhet fjalë për një agent psikoaktiv i cili prodhohet prej përzierjes së përmbajtjeve të tjera me plurin e kockave të njeriut, e cila po përhapet gjerësisht në vend dhe po përdoret kryesisht nga të rinjtë. Droga në fjalë përzihet me acetone, tramadol dhe formalin dhe mund të prodhohet në kushte artizanale, ndërkohë që shkakton një efekt të ngjashëm me drograt e tjera në trurin e njeriut, duke e bërë atë shumë të përhapur në Afrikën Perëndimore dhe sidomos në Sierra Leone. Por për të patur një efekt sa më të madh, kësaj përzierje i duhet shtuar edhe pluri i kockave të njeriut, duke bërë që përdoruesit të mësyjnë barrezat, duke nxjerrë të vdekurit nga varret. Droga ka 6 vite që po përdoret në këto shtete, ndërsa së fundmi është shpallur edhe gjendja e jashtëzakonshme nga presidenti i vendit, Julius Maada Bio, i cili urdhëroi policinë që të bëjë roje në përvarreza.